Lideri i vëmëro dhe pëmënes, Kristian Mitzkoski, ka thënë si ideje e lideri të BDI, Sali Ameti, për zjedin e presidentit në kuvand, duhet të anë shkallohet, si pas ti integristët japin ide të këtila, kur nuk kam projekte në interes të qytetarve. Kroj vëmëro dhe pëmënes, Kristian Mitzkoski, thotë si iniciative BDI për zjedin e kryetarit të shtetit në parlament, vjen nga politikë bërës që nuk janë faktor dhe për një kohë të shkurtur do dali në pension politik. Mitzkoski, thotë si ide të të integristve, vinë si mungesi ideve për projekte të vërteta në interes të qytetarve. E kam dëgjuar atë deklarat Ali Ahmetit, a i në munges të ideve të tjera dhe në munges të projekteve të dobishme për qytetarët për përpichen të dëfokusin opinionin me premtime për kryministër shqiptar dhe president shqiptar. Mendoj se duhet të nashkaluar, sepse të gjithë e dim që së pari nuk janë faktor që të mund të imponojnë një tem të dhil, dhe mendoj se duhet të jenë përgjegjes për gjithë shka që kam bërë në të kaluarën, tha Hristian Miskovski, kryetar i vëmërot dhe pëmënesë. Kryoj vëmë rodo për mënes ta se partijet e ti është e gatshme të diskutojë për të gjitha temat pas gjedive, por edhe se si i ka kushtet e veta. Si pas ti vëmë rodo për mëneja ka qëndrime politike për shumë nga këto tema dhe pavarësirë se me këtë do të negociojnë për formimin e qeverisë pas gjedive. Shpreson se si du të bisedojnë për qështje që janë në interes të qytetarve dhe shtetit.